Përshëndetje të nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku në këtë edicion lajmesh ku ndër të tjera do të ndiqni. Në bulevardin Dëshmorët e Kombit përballë kryeministrisë është zhvilluar ceremonia për 4 viktimat e protestës së 21 janarit. Në vitin e 9 të 4 vrasjeve shtetërore, drejtësia ende nuk është vënë në vend. Një tjetër ngjarje e rënë tronditi Tiranën mbrëmjen e së hënës. Një njeriu ekzekutuar në zonën e Astirit. 28 vjeçari Wilson Tafshiu ndodhej në një lokal. Ai u thirr jashtë dhe më pas u qellua për vdekje. I riu ishte nga Dibra dhe në Tiranë kishte ardhur të hënën për varrimin e gjyshes. Ka një rritje të prekurve nga virusi i gripit në Shqipëri. Mjekët thonë se po qarkullojnë dy lloje gripi që shfaqen në simptomat e temperaturës së lartë deri në 40 gradë, e cila zgjat për 12 orë. Mjekët thonë se të moshuarit duhet të vaksinohen. Pensionistët e huaj që kanë vendosur të jetojnë në Shqipëri nuk do të paguajnë taksa shumë shpejt. Qeveria ka dorëzuar në kuvend ligjin që synon të nxjisë të huajt që duan të kalojnë peqërinë në Shqipëri. Aktualisht ka shumë italianë që po e bëjnë këtë, por dhe e nordik. Në bulevardin Dëshmorët e Kombit përballë kryeministrisë është zhvilluar ceremonia për 4 viktimat e protestës së 21 janarit. Në vitin e 9 të 4 vrasjeve shtetërore, drejtësia ende nuk është vënë në vend. Ndjeki Muhamet Veliu. E njëjti ritual që përsëritet për të 9-tin vit në përkujtim të ziverve Izit, Faik Myrtajt, Hekuran Dedës dhe Alex Nikës të vrarë nga plumbat e Gardës Republikës më 21 janar 2011. Lule të vendosura në plakatet përkujtimore, lot dhe shpresë shuar se urdhëruesit e këtij krimi bulevard, të cilësuar nga socialistët si shtetror, një ditë do të ndëshkohen. Mark Nika, xhaxhai Alex Nikës, ishte ndër familjarët e parë që mbërritin bulevard në të njëjtin vend, ku 9 vite më parë një plumb në kokë i mori jetën nipit. Marku, në një prononcim për Top Channel, tregon se shpresa e vetme në gjetjen drejtësi mbetet Strasburgu. Procesi në Strasburg është pranuar si padi, megjithëse qeveria shqiptare ka ndërhyrë që ta pushojë gjykimin. Nuk e di sepse është kërkuar të zgjidhet me pajtim dhe me shpërblim për dëmin që është shkaktuar. Socialistët janë friksuar, janë tërhequr para presionit Berishës. Edhe Zamira Veizi, mbesa ziverve Izit nga ceremonia përkujtimore në Gjirokastër, apelon për drejtësi. Neve kanë kaluar 9 vjet dhe jemi akoma disi të mërzitur për arsye sepse nuk është zbardhur akoma e vërteta. Kur socialistët ishin opozit, duke nisur nga i pari i tyre Edi Rama, nuk i kursenin deklarimet për çuarjen përpara drejtësisë të urdhëruesve të 4 vrasjeve të 21 janarit. Gjatë këtyre 6 viteve në pushtet, asnjëri prej 3 ministrave të brendshëm socialist nuk nisoi asnjëherë një përpjekje për të mbledhur fakte të reja për këtë krim shtetëror prej Gardës së Republikës nën varësinë e tyre. Muhamet Veliu, Top Channel, Tiranë. Dhe kush shikon pamjet e 21 janarit, i duket se ato kanë ndodhur vetëm pak kohë më parë. Ato pamje kanë lënë gjumë të thella në mendjen e të gjithëve për shkak se vrasjet e protestuesve janë filmuar nga ana e 10 kamerave televizive që transmetuan gjithçka direkt nga ajo protest. Andi Bora ka rindërtuar ngjarjen dhe do na rikujtojë se si ndodhen vrasjet. Publikimi i kësaj video i dha zjarr zemërimin të opozitës socialiste e cila organizoi një protestë masive mëngjesin e 20 janarit të vitit 2011. Në këtë protest ndodhën 4 vrasje politike, më të dokumentuarat në historinë e Shqipërisë, por asnjë nga këto prova nuk i kanë mjaftuar gjykatave për të dhënë përpara përgjegjësisë autorët. Ne do ta rindërtojmë tani atë çfarë ndodhi 21 janarin e 9 viteve më parë. Vrullit të njerëzve që protestuan atë ditë, policia ju përgjigj me autobote me pompa ujë, gaz lësjellës dhe shkopin gomë. Kur po mendoj se protesta përfundoi dhe pjesa më e madhe e njerëzve ishin larguar, Garda e Republikës përdori armëzjarri me plumba luftarak.
Pikërisht këtu pranë kësaj peme, stafi Top Channel kishte vendosur podiumi ku do t'i qëndronte një kamera dhe një gazetar për të transmetuar protestën e opozitës. Në këtë podium, atë ditë hipën shumë persona, mes të cilëve e kuran Deda dhe gazetari Fatos Mamutaj, nga dritarja përdhese e kryeministrisë, gardisti i grupit të zjarrit, Agim Lupo, hap zjarr dhe përpasoj një plumb goditi në kokë e kuran Dedën duke e vrarë në vend. Një plumb i dytë qëlloi në dorë gazetarin Fatos Mamutaj. Vrasja e dytë ndodhi përpara portës së kryeministrisë, ku u qellua Ziver Veizi. Faik Myrta ishte personi i tretë që u vra në bulevard në krah të kryesisë së kuvendit. Ai u qellua në gjoks me plumb pistolete. Për këtë vrasje u akuzua komandanti i gardës Ndrea Prendi. Vrasja e katërt ishte ajo Alex Nikës. Ai u qellua ndërsa ndodhej mes dy kullave në bulevard nga një plumb në distancë. Për shkak të dëmtimit të plumbit, kjo vrasje ka mbetur pa autor. 9 vite pas protestës, drejtësia nuk është vendosur dhe ata që vranë nuk kanë marrë dënimin e duhur. Ja çfarë mendon njerëzit? Çfarë drejtësi o? Shef në drejtësi, kush o fut në burg? Nuk vjet drejtësi këtu. S'ka ato si këtu, s'ka. Ai që vrau ata 3 veta, 4 veta çfarë? Unë aty në qoshe, ju dha liria. Kush ja dha lirin? Ata që kishin drejtësi në dorë. Drejtësia duhet vish në vend atëherë. Sa më shumë kalon koha, aq më e vogël është shpresa se për 21 janarin do të bëhet drejtësi. Për Top Channel, Andi Bora. Ky është Top Channel. Një tjetër ngjarje e rënë tronditi Tiranën mbrëmjen e së hënës. Një njeri u ekzekutua në zonën e Astirit. 28 vjeçari Vilson Tafçiu ndodhej në një lokal. Ai u thirr jashtë dhe më pas u qellua për vdekje. I riu ishte nga Dibra dhe në Tiranë kishte ardhur të hënën për varrimin e gjyshes. Më parë ai kishte qenë i arrestuar në Francë për drogë, nga ishte prej deportuar që andej. Ndjekim Andi Borë. Lidhur me ngjarjen mbrëmjen e së hënës, ku në zonën e Astirit në Tiranë mbeti i vrarë një 28 vjeçar, Vilson Tafçiu, policia ka një të dyshuar pas kqyrjes së kamerave të sigurisë dhe marrjes në pyetje të dëshmitarëve. Burime për Top Channel bën me dije se ata ushtruan kontroll në shtëpinë e autorit të dyshuar të vrasjes, por nuk e gjetën brenda saj, ndërkaq po punohet për kapjen e tij. Personi në kërkim rezulton të jetë një i njohur i viktimës Tafçiu. Viktima Vilson Tafçiu, mbrëmjen e atentatit, ishte ulur me 2 mikeshët e tij në një lokal në zonën e Astirit. Njëri prej autorëve e thirr jashtë dhe më pas e ekzekutuan me 3 pluma në kraharor, në rrugicën pranë lokalit, çka i shkaktoi më pas vdekjen viktimës. Motivet e kësaj ngjarjeje vazhdojnë të jenë ende të pasbardhura. Megjithatë, një nga pistat kryesore të hetimit është edhe e kaluara e 28 vjeçarit. Ai nuk ishte një emër i panjohur për policinë. Në 7 mars të vitit 2018, Vilson Tafçiu u largua nga Shqipëria drejt Francës, ku vetëm 5 ditë më pas e arrestuan për shpërndarje të lëndëve narkotike. Drejtësia franceze dënon atë me 1 vit burg, por pasi kreu 8 muaj dënim në paraburgim, në 6 nëntor të 2018-s, ai u deportua në Shqipëri. Megjithatë, për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje dhe motivet që çuan në këtë vrasje, grupi hetimor ka sekuestruar të gjitha kamerat e sigurisë të lokalit ku po qëndronte viktima. E po ashtu janë sekuestruar edhe kamerat e bizneseve pranë vendit të ngjarjes. Nga ana tjetër, janë shoqëruar një numër i konsiderueshëm dëshmitarësh. Vilson Tafçiu jetonte në Dibër, por të hënën kishte ardhur në Tiranë për ceremoninë martore të gjyshes së tij. Ka një rritje të prekurve nga virusi i gripit në Shqipëri. Mjekët thonë se po qarkullojnë 2 lloje gripi që shfaqen me simptomat e temperaturës së lartë deri në 40 gradë, e cila zgjat për 12 orë. Mjekët thonë se të moshuarit duhet të vaksinohen. Ndjekim Alma Demiraj. Instituti i Shëndetit Publik raporton për rritje të numrit të prekurve nga virusi i gripit në të gjithë vendin. Por ndërkohë kjo duket qartë edhe nga numri i vizitave tek mjekët e familjeve, të cilët thonë se kanë pasur raste me temperaturë të lartë deri dhe 40 gradë Celsius. Vëmë re që temperatura është shumë e lartë. Domethënë një nga klinika, një nga simptomat që kanë pacientët është temperatura. Shkon deri në 39 edhe më tepër deri në 40 ndonjëherë. Shikojmë që nuk ka mosha, ajo që vëre unë të paktën në praktikën time është që nuk ka mosha shumë të mëdhaja. Nuk ka mosha shumë mbi 50 vjeç. Doktoresha Hysi thotë se një temperaturë 40 mund të menaxhohet edhe në kushte shtëpie,
dhe se ajo mund të zgjasë deri dhe 12 orë. Kontrolloni gjithmonë funksionet jetësore, që do me thënë koshienca është e qartë, nuk është i përgjumur fëmia ose i rrituri, nuk ka diare, nuk ka të vjella, ka një apetit ndoshta të ullët, më thënë një oreks të ullët që nuk i hahet, por që merr lëngje, urinon normalisht, të gjitha këto nuk ka probleme me frymarrje, atëherë mund të qëndrojë në shtëpi pa problem fare, duke u kujdesur për të ulur temperaturën me kompresa, duke pirë antipiretik dhe çajra dhe lëngje të ngrohta derisa të presi që të ulet. Të moshuarit apo ata që kanë sëmundje kronike kanë rendur të vaksinohen ndaj gripit, ndaj dhe numri më i madh i të prekurve është mosha aktive, e cila e neglizhon vaksinën. Por mjekët bëjnë apel për mos përdorimin e antibiotikëve edhe në rastet e temperaturave të larta. Pacientët janë të prirur ndaj përdorimit të antibiotikut, sepse kujton, sepse me fillimin e shpejta atij, fillimin e temperaturës, fillimin e sëmundjes, domethënë, dhe fillimin e përdorimit të antibiotikut, ai do bëhet më mirë. Duhet ta kenë të qartë, ne mjekët e themi shpeshherë këtë gjë, kur flasim për viroz apo për grip, gjithmonë kemi të bëjmë me një virus dhe nuk kemi të bëjmë me një mikrob. Në qoftë se këtij virusi do t'i bashkangjitet një infeksion dytësor, domethënë aty do bëhet shkak për fillimin e një bronkiti, të një infeksioni dytësor që mund të vendoset në rrugën respiratore, mund të jetë një sinozit, mund të jetë një otit, një problem i veshit, atëherë dhe mbas vizitës së mjekut, atëherë mund të përdoret një antibiotik për këtë arsye. Në vendin tonë qarkullon virusi A me dy nëntipet e tij, AH1N1 dhe AH3N2, si dhe virusi i tipit B, të cilët qarkullojnë edhe në Europë. Numri më i madh i të prekurve nga gripi pritet të regjistrohet në fillim të muajit shkurt. Frika nga virusi i gripit ka shtuar kërkesën për vaksina, por në Elbasan kjo vaksinë mungon prej disa javësh. Ndërkohë që ISHP bën çdo ditë thirrje për vaksinimin e popullatës kundër gripit të stinës, në Elbasan vaksina e gripit mungon prej disa javësh. Kontingjenti i parë prej 3600 vaksinash parashikonte vaksinimin e personelit shëndetësor prej 700 personash dhe një pjesë të kategorive në rrezik, por ndërkohë nevojat janë shumë herë më të mëdha. Mjekët theksojnë domosdoshmërinë e vaksinës, megjithatë është vënë re edhe një neglizhencë nga ana e qytetarëve. Ndërkohë që pritet kontingjenti i dytë i vaksinës kundër gripit, duket se vetë qytetarët janë skeptik për efektet e saj. Nuk e bëj sepse shoh shumë njerëz që nuk e bëjnë vaksinën. Ka biles ato mjekësisë, kam gjuhë që si bajnë. Jo, nuk e kam ashtu. Sepse kam frikë. Më mirë kështu, natyral, sepse jemi në një moshë që kemi fituar imunitet. Ja. S'ka thonë dhe. Nuk ta japi, kam pyet. Mungesa e besimit tek qytetarët lidhet edhe me faktin se vit pas viti virusi ndryshon, por mjekët sqarojnë se vaksina sërish ka efekt. Vaksina e gripit mendoj që është e domosdoshme për të bërë, sepse mbron nga virusin e gripit, mbron nga disa shtamme të caktuara që përmban vaksina. Nëse në ambient qarkullojnë shtammet të njëjtë metod vaksinës apo të ngjashme metod vaksinës, ajo të mbron plotësisht. Vaksina e gripit është e rekomandueshme të kryhet gjatë muajve të parë të vjeshtës për të bërë të mundur krijimin e rezistencës tek njeriu, ndërsa në muajt e pikut janar shkurt, efektet e vaksinës nuk janë ato që duan. Një vit më parë, Shqipëria u përball me një situatë të rënduar të gripit, ku fatkeqësisht pati humbje jetësh. Fluks fëmijësh me simptoma të virozave të stinës paraqiten edhe në spitalin e Beratit. Mjekët japin këshilla për prindrit. Fluksi fëmijëve të gjitha moshave ka ardhur në rritje në repartin e pediatrisë të Spitalit Rajonal Berat, ku 3 javët e para të vitit 2020 janë shoqëruar me një shtim të madh të rasteve të fëmijëve të prekur nga viroza. Vetëm në 24 orë, numri i vizitave ka arritur në 100 dhe fëmijët më të prekur kanë qenë ata të moshave nga 0 deri në 3 vjeç. Nga dita në ditë shtohen rastet, sidomos me temperaturë të lartë, me një koll të fortë dhe të qerë. Sa më shpejt familjarët jenë në kontakt me personelin mjekësor, aq më mirë ecën fëmia, aq më shpejt e parandalojnë këtë pjesë të virozës. Mjekja këshillon prindërit që t'i mbajnë fëmijët në ambiente me temperaturë konstante dhe të ajrosura, duke i dhënë sa më shumë lëngje për të pirë. Fillimisht fëmijët nuk duhet të rinë, kur shikojmë që janë shenjat e virozës, nuk duhet të jenë në komunitet, duhet të mbahen kushtet në shtëpi, ambientet jenë të ajrosura, të ngrohta. Duhet të marrin sa më shumë lëngje, të ndjekin dhe të monitorojnë temperaturën, dhe në qoftë se shikojnë që fëmia nuk ka përmirësim, të jetë gjithmonë në kontakt me mjekun e familjes ose me mjekun pediatër.
Në Sanxhak të Lezhës jeton një familje që rrezikohet nga kulmi që ka mbi krye. Jeta në barak vështirësohet kur bie shi dhe përroji që kalon afër banesës vërshon gjithçka. Mark Malci, së bashku me bashkëshorten e tij Lulen, jetojnë prej shumë vitesh në një barake në fshatin Sanxhak të Kurbinit. Pa kushte minimale për të jetuar, Marku 83 vjeçar tregon se sa të vështirë ka të qëndroj në një strehë që mund të bjerë nga momenti në moment. Vështirë, sa nuk di me të shpreh. Aqë vështirë, ne po nuk e si të bësh. Parat nga pensioni i tij janë të vetme të ardhurat të kësaj familje që nuk u dalin as për të bler ilaçet e dy të moshuarve. Ta na kam 176.000 lekë që marr pension. As gjatë tjetër, gurën pa pension. Lula, e zonja e kësaj shtëpie, tregon se nuk ka patur asnjëherë as lavatriçe e as frigorifer. Nuk kena si lloj kushti këtu. Unë se di se si a lavatriçe. Sa herë që bie shi, i gjithu i përroj që rrjedh pranë banesës së tyre, futet brenda. Tërmeti 26 nëntorit, gjithashtu, u dha një goditje mjaft të madhe. Na mulon ujti sa herë bëj shi që fërhetaj proj ne na mulon ujti. Edhe tërmeti po, kjo kasollja ka 50 vjet çaba. Në mëshirën e natyrës dhe pa ndihmë të moshuarit kërkojnë që të paktën dikush të ushtri dorën për ndihmë. Drejtuesit e administratës tatimeve shpjeguan sot se të ardhurat në buxhetin e shtetit janë në rënje për disa arsye. E para është ecuria e dobët e investimeve në ekonomi, por dhe ulja e të ardhurave nga mbledhja e TVSH-s. Administrata tatimore deklaron se të ardhurat në buxhetin e shtetit janë dëmtuar nga ecuria e dobët e investimeve në ekonomi. Sektori ndërtimit ka pasur një ecuri më të ngadalë për sa i përket mbledhjes së të ardhurave, por edhe për sa i përket rritjes ekonomike, të lidhur ngusht me fazën e projektit TAP dhe të gjithë në kontraktorët e tij. Nga analiza jonë, të gjithë sektorët që janë të lidhur me konsumin kanë shfaqur rritje, ndërkohë që sektorët që kanë lidhje me investimet kanë pasur ngadalësim. Dhe pjesë e madhe e performancës së dobët të ardhurave nga TVSH-ja vjen nga investimet. Vitin e kaluar të ardhurat totale në buxhet rezultuan 115 milion euro më pak se plani. Pjesa dërmuese e mos realizimit, gati 100 milion euro, u shkaktuan nga rënja dhe ecuria e dobët e tatimit mbi vlerën e shtuar. Delina Ibrahimaj paralemroi se sektorët me rënjen më të madhe të TVSH-s do të kalojnë në sit kontrollesh të rrepta këtë vit. Do të vijojnë planet sektoriale të orientuara nga analiza e riskut në sektorin e ndërtimit, të hidrokarbureve, në sektorin e bar restoranteve dhe turizmit, si dhe në nëndeklarimin e pagave. Por kontrollet tatimore shpesh ushqejnë korrupsionin e tatimorëve. Për të ulur mundësinë e rrushfeteve, tatimet do të zbatojnë një sistem të ngjashëm me atë të policisë, kontrollin përmes teknologjisë. Çdo inspektor tatimor, si inspektorët e monitorimit të terrenit, ashtu si dhe inspektorët e kontrollit operacional, do të pajisen me një tablet, e cila do të gjurmojë, jo vetëm do të gjurmojë vendodhjen e tyre, por do të mundsojë dhe automatizimin e procesit të vendosjes penaliteteve. Pra, penalitetet do të vendosen në tablet, do të integrohen automatikisht në sistem, ne do e dim si vendodhjen e inspektorit, ashtu dhe kohëzgjatjen e vizitës së tij. Prej 2 vitesh të ardhurat që mblidhen në buxhet janë rritur me ritme të ngadalta, duke vënë në vështirësi financat publike dhe duke rikthyer borxhet e prapambetura ndaj biznesit. Pensionistët e huaj që kanë vendosur të jetojnë në Shqipëri nuk do të paguajnë taksa shumë shpejt. Qeveria ka dorëzuar në kuvend ligjin që synon të nxjisë të huajt që duan të kalojnë pleqërinë në Shqipëri. Aktualisht ka shumë italianë që po e bëjnë këtë, por edhe nordik. Qeveria do të heqë taksat për të gjithë pensionistët e huaj që vinë të jetojnë në Shqipëri, duke shpresuar se kjo mas do ndihmojë ekonominë. Përmes një draftit iniciuar nga Ministria e Diasporës, Këshilli i Ministrave ka çuar për votim në kuvend heqjen e tatimit mbi të ardhurat nga pensionet për një sër kategorish të shtetasve të huaj. Për pensionistët e vendeve të BE-s që vinë të jetojnë në Shqipëri, tatimi mbi të ardhurat hiqet me marrjen e lejes së qëndrimit. Për pensionistët e vendeve të tjera jashtë BE-s, kjo lehtësi përfitohet me marrjen e nënshtetësisë shqiptare. Sipas draftit, përjashtim nga tatimi mbi të ardhurat përfitojnë edhe shtetasit me origjinë shqiptare, që marrin pension nga një vend i huaj, por që jetojnë në Shqipëri duke përfshirë edhe emigrantët. Vitet e fundit, Shqipëria është ndërruar në një vend të rreqës për pensionistët nga vendet e pasura, veçanërisht Italia. Shumë të moshuar italianë, të cilët marrin pension nga shteti i tyre, vinë të jetojnë në Shqipëri për shkak të kostos së ulët të jetesës.
Por veç italianëve, Ministria e Financave thotë se së fundmi ka interes të madh edhe nga vendet nordike. Shumë të moshuar nga këto shtete kanë nisur të blejnë prona në bregdetin shqiptar, të joshur nga klima e mirë dhe kostoja e ulët e jetesës. Drafti i qeverisë synon që të nxjisë më shumë turizmin e të moshuarve drejt vendit tonë, në një kohë kur Shqipëria përballet me emigrim konstant, veçanërisht të rinjve, që vendosin të largohen kryesisht drejt vendeve të BE-s për një të ardhme më të mirë. Në qytetin e Lushnjës po zhvillohen sot ceremoni për 100 vjetorin e Kongresit që vendosi bazat e parlamentarizmit shqiptar. U kremtua 100 vjetori mbajtjes së Kongresit të Lushnjës në një atmosferë festive. Ky kongres vendosi bazat e shtetit shqiptar të sapo krijuar dhe është me rëndësi historike për parlamentarizmin. Rrallë gjendet histori, një shtëpi me kaq kontribute në historinë e një vendi. Shteti i shqiptarëve deri në shpalljen e pavarësisë ishte qenë një planet i largët për shqiptarët. Por edhe pas shpalljes së pavarësisë, shteti ynë rrezikon të zhdukej e bashkë me të edhe Shqipëria. Ky rrezik u shmang pikërisht nga qartësia, nga zgjuarësia dhe nga vendosmëria e trimëria të dhjetarëve që mblodhen Kongresin pikërisht me këtë shtëpi. Për këtë ditë është organizuar dhe një ekspozit në Lushnjë me fotot e Kongresit dhe fakte lidhur me këtë ngjarje historike. Jam munduar që të sjell një si ekspozimi i cili nuk del nga karakteri i ekspozitës ose i shtëpisë vetë, e cila ka një aspekt tradicional, por duke sjell një qasje pak më moderne dhe më të pastër për të nxjerrë pa vetë vlerat historike të ekspozitës. Veç festimeve për këtë ditë pati dhe reagime nga përfaqësues të familjeve të delegatëve, duke akuzuar qeverinë se po bën një show dhe nuk po jep merita që i takon kësaj ngjarje të madhe historike. Unë jam irrituar sepse vjet ne kemi lënë me deputetët e qarkut Fierit, me kryetarin e kuvendit që është edhe deputet i qarkut Fierit, që 100 vjetorin Kongresi i Lushnjës do të bëhesh jo vetëm festë kombëtare, por të gjithë këta burra që ka themeluar Shqipërinë 1920 duhet të meritonin minimumin deri kombit. Dhe të gjitha këto asnjë gjë nuk është realizuar. Arritja e një marrëveshje për rikthimin e fluturimeve mes Prishtinës dhe Beogradit ka entuziazmuar edhe presidentin Trump. Ai e quan atë një triumf të diplomacisë amerikane. Presidenti amerikan Donald Trump ka reaguar personalisht pas arritjes së marrëveshjes për kthimin e linjës së fluturimeve mes Kosovës dhe Serbisë. Një hap të tillë i cili duket sikur i zbut pak akujt mes të dy shteteve procesi negociatave për të cilët ka ngecur prej kohësh në vend numra. Presidenti amerikan ja atribuoi administratës që udhëheq. Të gjithë thanë se nuk mund të bëhet, por për herë të parë në një gjenerat do të ketë fluturime direkte me Serbisë dhe Kosovës. Një tjetër fitore, dhe kjo fal ambasadorit Robert O'Brien dhe ambasadorit Richard Grenell, ka shkruar Trump në Twitter. Me ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara të hënën u nënshkrua në Berlin dokumenti i dakordësimit mes Lufthansës dhe qeverive serbe dhe kosovare për një linjë ajrore të drejtpërdrejt Prishtinë-Beograd. Edhe pse ky është një dokument fillestar, ai shihet si hapi i parë drejt normalizimit të marrëdhënieve në fushën e qarkullimit ajror mes Serbisë dhe Kosovës. Ceremonia u zhvillua në prani të medias në mjediset e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Berlin. Ne duam të anashkalojmë çështjet politike dhe të përqendrohemi te zhvillimi ekonomik. Kjo është ajo që e karakterizon administratën e Trumpit, shpjegoi Grenell. Ai shtoi se ka qenë dëshirë e komunitetit të biznesit në Serbi dhe në Kosovë që të normalizohen strukturat tregtare, çka nuk mund të bëhej pa pasur një linjë të drejtpërdrejtë ajrore. Një linjë e tillë direkte nuk ka ekzistuar mes dy vendeve për 21 vjet. Por cilat janë variantet e zgjidhjes së krizës për krimin e qeverisë të Kosovës? Nga LDK thuhet se nuk ka më oferta të reja për vetvendosjen, e cila as po i përgjigjet ende. Nënkryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Agim Veliu deklaroi se LDK-ja nuk ka ofertë tjetër për vetvendosjen përveç asaj të dorëzuar së fundi. Po ne e kemi dhënë ofertën tonë dhe jemi në pritje që vetvendosja të deklarohet, ndryshe ne diçka tjetër nuk kemi. Që nga momenti i mandatimit të Albin Kurtit nga presidenti Hashim Thaçi, afatet ligjore kanë nisur të rrjedhin dhe kreu i vetvendosjes ka 2 javë kohë në dispozicion për të formuar ekzekutivin e ri. Jeta Krasniqi, analiste nga Instituti Demokratik i Kosovës, tha për Radion Europa e Lirë se gjatë 15 ditëve të ardhshme, vetvendosja dhe LDK-ja mund të synojnë sërish konkretizimin e një marrëveshje për koalicionin qeverisës. Në të kundërt, sipas saj, vetvendosja mund të propozojë një qeveri të pakicës, me shpresën se do të arrijë të sigurojë në kuvend 61 votat që i nevojiten për të nisur mandatin qeverisës.
Nëse as kjo nuk ndodh, atëherë sipas Kresniqit do të shkohet në skenarin e tretë, i cili parashikon një rol më të madh dhe më aktiv për presidentin, pasi sipas kushtetutës në këtë rast mandati do t'i jepej partisë, të cilën kreu i shtetit e konsideron si më të përshtatshme për të krijuar qeverinë. Dokumenti themeltar i Kosovës parasheh që në rast se dështon formimi i ekzekutivit nga i mandatuari i parë për kryeministër, atëherë presidenti ka të drejtën të emërojë të mandatuarin e dytë, i cili duhet ta formojë qeverinë brenda afatit ligjor të 10 ditëve. Analistët në Kosovë tregojnë se cilat janë dëmet nga moskrijimi i qeverisë së Kosovës. Me krizën politike që ka përfshirë Kosovën për shkak të vonesës në krijimin e institucioneve të reja pas zgjedhjeve të 6 tetorit, nuk përjashtohet mundësia që vendi të përballet me kolaps buxhetor për shkak të mosmiratimit të buxhetit për vitin 2020. Haki Shatri, këshilltari i kryeministrit të dorëhequr Ramush Haradinaj, mendon se ngërçi politik me të cilin po përballet vendi prej muajsh tashmë mund të çojë në trazira dhe dëme të mëdha për shoqërinë dhe ekonominë. Me 31 mars mbyllet çdo mundësi e pagesave, pagat edhe pensionet, se vjen edhe janë 100 diçka mijë shfrytzues pensioneve të skema sociale, po bujnë 200.000, nëse janë ka 4 anëtar të familjes, gati gjysma popullsisë. Kryetari i bordit të odës së afarizmit në Kosovë, Skënder Kresniqi, thotë se mosmiratimi i buxhetit është një fatkeqësi për vendin dhe mund të krijojë efekte shumë dimensionale në fushën e ekonomisë. Këtë vit qeveria ashme, kurdo që vjen, ta ketë me të vërtet prioritet zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien dhe jo deri më tani ta ketë vetëm gojaresht zhvillimin e vendit prioritet. Presim që të kemi një bashkëpunim shumë më të madh me institucionet e Kosovës, po edhe realizim të premtimeve që institucionet e Kosovës i japin ndaj bizneseve. Edhe eksperti i ekonomisë Mustaf Kadriaj ndan bindjen se po nuk u krijuan institucionet e reja deri në fund të marsit do të ketë probleme dhe barra kryesore e kësaj situate për momentin, siç thot ai, bie mbi partinë fituese të zgjedhjeve. Ndërkohë në Kosovë janë zhvilluar humazhet për 14 vjetorin e vdekjes së Ibrahim Rugovës. Ceremoni të shumta janë mbajtur në Kosovë me rastin e 14 vjetorit të vdekjes së Ibrahim Rugovës, presidentit historik të saj. Ato nisën me humazhet e varri i tij në Velani e vizita në familjen Rugova, ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës mbajti edhe një event për kujtimor. Në përvjetorin e parë të vdekjes së Rugovës, ish presidenti i Kosovës, Fatmir Sejdiu e dekoroi atë me urdhrin Heroi i Kosovës, titulli më i lartë në vend që u jepet figurave historike shqiptare dhe të Kosovës. Rugova u zgjodh 23 dhjetorin e vitit 1989 si kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, partisë së parë politike në Kosovë, që sfidoi drejt për drejt regjimin komunist në ish Jugosllavi. Hashim Thaçi kujtoi kontributin e madh të ish presidentit në rrugtimin e gjatë dhe të mundimshëm të popullit të Kosovës drejt lirisë dhe pavarësisë. Kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj bëri homazhe te varri e më vonë kujtoi se Kosovën e presin sfida të mëdha, por puna dhe angazhimi i presidentit Rugova jeton gjithnjë. Homazhe ka bërë ambasadori i Shqipërisë Qemail Minxhozi, i cili theksoi se sot kujtohet kontributi i ish-presidentit për lirinë e Kosovës. Albin Kurti citoi historianin britanik Noel Malcolm, të theksonte se Rugova në njërin anë i bashkoi shqiptarët e Kosovës kundër Serbisë e në tjetrën e ndërkombëtarizoi çështjen e Kosovës. Në 14 vjetorin e vdekjes, Ibrahim Rugovën e kujtuan dhe liderët të tjerë të vendit, si dhe bashkëpartiake bashkëpunëtorë të tjerë të tij. Familja Karini në Shkodër është e njohur për disa breza për mjeshtrat e përpunimit të drurit. Zia Karini është mjeshtri i vetëm në Shqipëri që zotëron teknikën e autoportretit në dru. Ditën e nis dhe mbyll në punishten e tij të vjetër. Ziaja është i fundit që vijon traditën tashmë një shekullore të familjes Karini në Shkodër në përpunimin e drurit. Këtë zanat të trashëguar brez pas brezi, a i nisi ta mësonte që kur ishte 14 vjeç. Po unë në qysh 55, edhe se kam pas 3 agjet manë si janë marrë me degën i dronit. I pari ka kënë Gjemali, Ameti dhe Muharremi. Ate kena fillu në nipat. Në këto 65 vite punë, a i ka perfeksionuar shumë teknika të ralla dhe mbetet i vetmi në vendin ton që zotëron teknikën e autoportretit në dru.
edhe kam apliku këtu, në modën italis është 1210 kja kisha. Kur e kam qua atje, janë manit, se ka 3 lloj në shteleshja, argjent, ashtë më falë, bronz, bakër edhe alumin. Sot ajo është 79 vjeç, por vazhdon me dëshirë dhe pasion të punoj çdo ditë. Kush e trashëgon këtë zanat, apo je vetëm ti i fundit? Ja, unë i fundit tash. Për mjeshtrin do të ishte shumë kënaqësi nëse të rinjt do të vazhdonin këtë traditë. Pse mas me trashëguan ti zanatin? Unë nëse do të rrejet ti, po normal zanat si ta kam trashëguar. Shef, kjo është. Një shkollë në kombinat do të jetë tërësisht e rinovuar për 1 qershori. Një tjetër shkollë e rikonstruktuar do t'i shtohet kombinatit deri në 1 qershor. Kryetari i bashkisë Erion Velia i tha se po punohet me ritme të përshpejtuara në mënyrë që kjo shkollë 9-vjeçare të jetë gati për nxënësit e kombinatit. Ata që merren me projektimet, ata që ndjekin çështjet e arsimit, janë shqetësuar që shkolla 1 qershorit ta kapi 1 qershorin e 100 dhjetorit Tiranës si një shkollë e re, si një shkollë e shtuar, jo vetëm me klasa, por edhe me ambiente sportive, futboll, volejboll, basketboll dhe palestër. Velia i tha se janë hapur 100 kantiere ndërtimi në kryeqytet, nga të cilat 20 janë shkolla. Nëse kemi fëmijë që mezi kalojnë rrugën, kemi fëmijë që shkojnë shkollë pasdite, kemi fëmijë që s'kanë një vend ku të luajnë, sigurisht nesër edhe për 100 vitet e tjera do kemi të rritur që do të bëjnë Shqipërinë dhe Tiranën çorap. Nëse sot investojmë te ky brezëri, në 100 vitet e ardhshme do të kemi europian dinjitos që menaxhojnë qytetin edhe shtetin tonë. Në kombinat janë kryer edhe investime të tjera nga bashkia, siç është përfundimi i rrugës së re, e cila tani më po rrethohet me kangjella. Në Kenja janë regjistruar 4 viktima nga virusi i ri, ndërkohë që një rast është regjistruar edhe në Australi. Ndërkohë shkencëtarët kanë mundur të identifikojnë virusin e rrezikshëm, ai mendohet të ketë kaluar nga kafshët tek njeriu. Shkencëtarët kanë identifikuar një koronavirus të ri, i cili është përgjegjës për infektimin e mbi 200 personave që nga shpërthimi i epidemisë në Wuhan, në Kinë. Përmes një video, CNN shpjegon fillesat e virusit të mistershëm, shumë të ngjashëm me SARS-in, si dhe argumentet shkencore mbi gjenezën e tij. Origjina e virusit besohet të ketë qenë ky 3 kafshësh të gjalla në Wuhan. Pamjet e regjistruara nga një klient i shqetësuar në fillim të dhjetorit tregojnë se atje shiteshin vesh të tjerash edhe zogj të rjepur, gjarpërinje e qen rakun, dhe janë të forta dyshimet se virusi mund të ketë kaluar pikërisht nga shpendët dhe kafshët tek njerëzit, për t'u hapur pastaj frikshëm në mbar rajonin. CNN thosë se nuk i ka verifikuar në mënyrë të pavarur këto pamje të postuara në media sociale kineze, por kur kontaktoi me shitësit e këtij tregu, ata nuk bën asnjë koment. Leo Pung, ekspert pranë Universitetit të Hong Kongut dhe një nga të parët që arritë të shkodonte koronavirusin e SARS-it, beson se ky shpërthim epidemik mund të jetë shkaktuar nga një virus shtazor, që më pas ka arritur të transferohet tek njerëzit. Ndërmjet viteve 2002-2003, SARS infektoi më shumë se 8000 vet në mbar botën, vrau 774, ndërsa epidemia arriti të përhapej në plot 37 vende të ndryshme. Organizatat e të drejtave të njeriut thonë se policia greke po dëbon me forcë refugjatët duke i dërguar ata në Turqi. Refugjatët në Greqi flasin për dhunë masive dhe dëbime ilegale drejt Turqisë. Organizatat të pavarura jo qeveritare thonë se po ndodhin kthime të refugjatëve të ashtu quajtura pushbacks nga policia greke pas një lloj lishmërie, ndërkohë që Athina zyrtare hesht. Sipas të dhënave të tyre, refugjatët pengohen të hyjnë në territorin e sovranitetit grek ose aplikantët për azil detyrohen që në stacionet e policisë greke të kthehen mbrapsht me nxitim gjatë natës përmes lumit. Banorët, thot Deutsche Welle, ndihen të lënë në baltë dhe heshtin për qëndrimin agresiv të autoriteteve. Të gjithë këtu i njohin automjetet pa targa të policisë dhe kushdo e di që refugjatët i kthehen ilegalisht, tregon pronari i kafenes në fshatin Pragi, të ndodhur pranë lumit e Vros. Unë e kam dalë pas tentativës së 4 të rrëfen një afgan 19 vjeçar në Selanik. 2 herët e para më kapi policia turke, herën e tretë ajo greke. Ata më rrahen, më shkatruan celularin dhe më kthyen mbrapsht në Turqi, shprehet ai. Në dhjetor revista Der Spiegel publikoi regjistrimet e kamerave të sigurisë që dokumentonin të ashtu quajturat pushbacks apo kthime ilegale nga persona të maskuar në brigjet e lumit e Vros. Një nënpunës i Frontex, i cili patrullon në kufirin greko-turk, e vlerëson si të besueshëm materialin e verifikuar nga revista Der Spiegel, sikurse e konfirmoi dhe vetë një bisedë jo formale për Deutsche Welle. Në ligjin e sportit janë arritur të bëhen ndryshime thelbësore në ligjin për sponsorizimet.
Për disa muaj shpritje e disa dhjetra mbledhjesh e diskutimesh mes ekspertësh e grupeve të interesit, paketa e ligjore e propozuar nga përfaqësuesit e sportit dhe veçanërisht të futbollit, si sporti që zë pjesën e luanit, si përfundim ka sjellë si rezultat ndryshimin e një paragrafi të ligjit të vjetër të sponsorizimeve, që ka qenë ekzistent që nga viti 1994. Për personat juridik, të cilët realizojnë fitimin vjetor të tatueshëm mbi 100 milion lek, shumat e sponsorizuara, brenda kufive të parashikuar në ligjin numër 7892, datë 21 dhjetor 1994, për sponsorizime të ndryshuar, për veprimtaritë e ekipeve sportive, pjesë të federatave sportive të njohura nga legjislacioni në fuqi i fushës, për efekt të përllogaritjes së tatimit mbi fitimin e periudhës tatimore, janë të zbritshme sa trefishi i vlerës së shumës së sponsorizuar. Nuk lejohet mbartja e tyre në periudha tatimore të ardhshme. Parashikimet e këtij paragrafi aplikohen pas lëshimit të autorizimit të sponsorizimit nga drejtori i përgjithshëm i tatimeve, sipas procedurave të parashikuara në udhëzimin e ministrit përgjegjës për financat. Edvin Libova, si presidenti i Ligës së Futbollit dhe përfaqësuesi i interesave të klubeve, përveç se njohet dhe ekspert i fushës së ekonomisë, tregon se gjithçka e bërë është larg pritshmërive dhe larg vetë premtimeve të kryeministrit në mbledhjen me klubet e futbollit rreth një vit më parë. Ne kufizojmë të drejtën e shumë subjekteve për të mbështetur sportin. Nuk është e thënë që ai që ka fitimin më të madh ka dëshirën për të mbështetur sportin. Të drejtën për të dhënë autorizimin e ka drejtori i përgjithshëm i tatimeve, që është një nonsens. Por sa para i kërkon realisht sporti buxhetit të shtetit? Ne kemi kërkuar 30% e tatim fitimit. Rëndësi ka që kjo formulë funksionon. Pra, nëse në kuadër të 2-3 viteve ti shef që me këtë formulë sporti mori këtë vit 7 milion, vitin tjetër 10 milion, 12 milion, ke një trend normal. Unë nuk pres që nëse ligji miratohet sot, brenda këtij viti ti të disbursosh nga buxheti, pra nga tatim fitimi 10 milion. Ka president kluber si ai presidentit të flamurtarit, i cili pret miratimin e paketës së re të ndryshimeve ligjore, së bashku me ligjin e privatizimit, që të vazhdojë investimet në sport. Ke marrë përsipër të drejtosh një klub futbolli apo një klub të një sporti tjetër, ti e ke marrë në kuadrin e legjislacionit ekzistues. Kur i ke hyrë këtij procesi, ke thënë ky është ligji, këto janë çmimet, ky është tregu. Ti nuk mund të ndërtosh një biznes me pritshmëritë e ndryshimeve ligjore që pritet të vinë që dhe mund mos vinë. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.